Në përmjet kësoj deklarate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. 15 vite më parë, mëngjesi i ftohtit të diellës së 17 shkurtit 2008 gjeti të madhe të vogël në një atmosferë festive për shpalljen e Kosovës, një shtet i lirë dhe i pavarur. Edhe sot, pas shumë vitesh, emocioni është i njëjtë. Rrugët e Prishtinës janë dekoruar dhe njerëzit dolën për të festuar këtë ditë të shënuar. Në një mbledhje festive të qeverisë, kryeministri Albin Kurti veçoi dy përgjegjësi që duhet i kenë të qartë gjithë shqiptarët. Te përgjegjësitë tona duhet dalluar dy sosh. E para, të kemi parasysh gjithnjë trashëgiminë tonë, amanetet e gjeneratorëve që kanë dhënë gjakun e djersën për lirinë e Kosovës, edhe pse nuk kanë arritur ta shijojnë atë. Çdo ditë e jona të nderuar ministra, zëvendës kryeministra, duhet të nisë me përkujtimin e këtij amaneti. Kjo amanet është i panegligjueshëm, sepse nuk erdhëm ne këtu nga zeroja. Kosova nuk është produkt i rastësisë, por i historisë së vet. Presidenti Avjosa Osmani bëri thirrje për unifikim dhe bashkim politik para atyre që duan ta minojnë shtetin e Kosovës. Pavarësisht dallimeve në pikpamje, ideja e platformës politike, spektri politik i vendit do të jetë i bashkuar përballë të gjitha atyre që përpiqen të minojnë shtetin tonë apo të vendojnë për parimin e tij. Ashtu siç kemi qenë të bashkuar gjithmonë dhe kurdoherë që e ka kërkuar interesi madhor i vendit tonë. Në fjallën e ti, presidenti Shqipëris Bajram Begaj u shpres se kjo është një ditë krenarie për të gjithë. Shqipëria është pranë jush edhe për pranimin e Republikës Kosovës në NATO, në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, si dhe në gjitha organizatat e tjera ndërkombëtare. Pas mbledhjes së qeverisë, është bërë ngritja solemne e flamurit të Republikës. Krerët e shtetit e të politikës zhvilluan homazhe tek memoriali ish presidentit Rugova, duke nderuar edhe heronjë të luftës, Adem Jasharin, Adem Demaçin, si dhe dëshmorët e tjerë. Ky projekt i një Kosove të pavarur, sovrane, antarësuar në NATO e BE, me misit përreshme të me shëbat, duhet vazhdoj edhe më tutje. Në këtë ditë të madhe, na mungojnë themeluesit dhe udhëhecit e ushtrisë lirimtare të Kosovës, në mënyrë të veçantë Hashim Thaçi, Jakub Krasniqi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe të tjerët që sot, edhe pse fizikisht i kemi larg, duke u ballafaquar me betejën e fundit për të vërtetën e luftës sonë të lavdishme, vërtet i kemi në zemër në çdo moment. Pal edhe miqve tanë ndërkombëtar, lobingu i tyre ka mundësu që të gjithë së bashku 15 vjetë, sot e 15 vjetë të mundësohet pavarësia, liria e shtetit të Kosovës. Shumica e shteteve antare të BE-s kanë pranuar Kosovën, por Qiproja, Greqia, Rumania, Slovakia dhe Spanja vazhdojnë të mos e njohin. Lishmëria e shpalljes së pavarësisë së Kosovës është kundërshtuar fort nga Serbia. Megjithatë, Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë M22 Korrik 2010 e cilësoi si të ligjshme.